Drejtues të ACI-t, për cilën sot janë detyra të larta qeveritare, të marrë këto detyra në fakt për shkak të kësaj qeverie që është detyrë, nuk e kanë menduar që punojnë, por që qytetarët as janë paktën për ato investimet që janë bërë dhe ne gjatë gjithë fushatës kemi thënë që qyteti ACI-t është bërë qytet modern. Përgjithësi për ACI-n ka prefekti i qarkut dhe kryetari i bashkisë ACI-t. Kjo humbje në Has ishte pa parashikuar, pa menduar dhe vjen si rezultat i mos angazhimit total të këtyre dy drejtuesve kryesor të thoja të Hasit dhe të Qarkull Kuksit. Pa diskutim që mbas çdo fitore dhe çdo humbje ka një analizë, po sidomos për humbjet ka analizë të dhuar. Se nga ka ardhur kjo humbje, kush ka shkaktuar këtë humbje, sepse të humbasish një qytet ku janë bërë gjithçka nga kjo qeveri, janë dhënë investime pa fund nga kjo qeveri, atëre drejtuesi janë ati që drejtojnë këtë qytet kanë përgjegjësi të mëdha.